Miron Ipa. Nga në mbesh të akërësit i pushkë. Mëse e po të ikon të kalu këtu pari. I kam po një po të agin. Doja për një për qëtë pushkë. Besa dhe një për përdoj, duhet me qitë pushkë. Qka ka ndodhë, më nuk thehet në mrapshtë. Mos ja le fajnë që tërkuj. Vetë na i kemi fajnë. Mu për këtë shpim lidhë veç këtë djallë. Nuk e lo pa e rritë e pa e boburë. Që të të lash, e që të të gjitha në. Kur të kam vrap babën i ki pas 2-3 ditë, sa ki lindë? Baba, mu më ka dekt prej ditës. Babën nuk më kam vrap.